I just wanted to ask a, kind of a broader question about Pritet që ti pri ekzekutivit të ardhshëm. Por Albin Kurti vazhdon të jetë kundër ekzistimit të gjykatës speciale. Në një takim ku fol për drejtsinë tranzicionale në vendet e ish-Jugosllavisë që kaluan në përluftra, Kurti shprehi edhe një herë mendimin se ajo është e panevojshme, por se ai do donte tani funksionimin e dhomave të specializuara. Once in office, Kur ta marr detyrën, më duhet të bëj një dy diskutime. Një nga to me gjukatën speciale jam shumë kërështar të takoj ata. Ata ka një këmë në Kosovë një jashtë saj, por unë duha të takuhëm me trurin e saj e jo me këmbët. Temën e gjukatën speciale do të duha i ta diskutanim në kuvend, por se unë do të bëj më të mirën që ne të kemi gjukata që funksionojnë më së mirë që të dëshmohet se nuk ka nevoj për një gjukatë speciale. Por për vetë tranzicionin që u bë në drejtsin Kosovare pas luftës për t'i gjykuar krimet e luftës, kur t'i thotë se diçka e tilë nuk ka qene mundur të ndodhë me pranine unë mikot. Ironia është se nuk ka pasur fare tranzicion nga se gjdo gjë ka ndodhur për njëherë. Kur bënd tranzicion atëherë ju bënd ndryshimet nga dalshme pra të planifikuara. Por në Kosovë kjo nuk ka ndodhur sepse kishim një regulore të unë mikut që nga dëtyron të kalonim për njëherë nga një sistem në tjetrin. Këtu u tha se mënyra më e mirë për zbardhje në krimeve të luftës e fundit në Kosovë është antarësia e kësaj të fundit në bashkimin evropian. Nëse Kosova do tishtë në bashkimin evropian, ajo do tishtë edhe në një redikcionin e gjykatës evropiane për të drejta të njëriot. Rjedhimesh nëse gjukata speciale nuk do të kryen të jetimet e milfilta për atë për shka dhe funksionan, atëherë Kosova do të kishtë një adres ku tim të ankoj dhe të mbron të të drejta të saj. Ndërko që vetë Evropës ju mvesh turpi të pasurit në qendër të saj një shtetë që është vrime zeze sigurimit të të drejtave të njeriut, si që shtë rasti mos dhënjës një epilogu për krimet e luftës në Kosovë.